and gentlemen. Fal, se tam bure, bro. Skal lide. Se shpia... Kuko? Se ty ka atë shpia, nje. Ane, të shpia, ku, shima, ku m'kthej. Lum. Do është me vrë me altisht. Shqitri. Këtu lum. O, s'kam bro, as ves, as kur gjoh, vish alti edhe shut gun. E sa pa kemi bro. Pestone. A, për mas ka rën tuk. Kështë as pëm vretan kush për mas. O, plumët, ej. Që të kalu? A ti ka pas armani tre veta. Sa të libri që të eqë. Tu afru janë. Kejtë e blokoj, ajë kejtë e blokoj. Ka dytë ashtë? Që kjo bata që kjo. Ka dytë. Edhe këto për mas kini këtës? Pa hip, o vla, hip! Shkaj me pështu! A keni granata mi gjuqë aty, sot e pështu? Zona ku që mu më noko ty të boni finish. Rrujshë të kë shkallë të armani, rri. Vishë rrë të shkallë, vishë rrë që ty, vishë rrë. Qa mor vla, kjo fat mor shoko jam. O në kam, o në kam. Vishë rrë të shkallë. Veç rrë. Pas ka tirë. E tarë, lëmë, të ardhëm. Kikur, qetra ekipa të ardhë, bro. S'kisha banë. Tu? Jo, 4 vetja mas po. Halal ta boss zoti. Bravo. Bravo. Edhe qëtëra ekipa. A, është të... Janë kom të ekipe me një vene, shkohë kom putë. K4
Ama ne, unë tash prej të shkallë bro, më si shkallë t'i ku. Ti e tërkosh dhe t'i kërës. Si kudra. Kudra. S'ka benzin e që bro. E të sot leshi, deno ma përshëndesh shokun tim Lumi. GG. Super granat. Bravo. Gentian, dëna përshëndetje dhe klani të rëkësën ma të shati. Falim dhe edhe vla njëse dhe Emi në ka denim. A thubo a përshka denim. Dëna ma përshëndet Lajin Mark Lula. E përshëndetje. Boom, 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 start, push out. Yo, Maria, kape, kape, kape. Chair, man. Kuku, lop, matrasha, si shapo, mati. Shum, buot, e në kumëta. E ca të dea. Ba, me dit me knu në këtë e kisha këtë. Edhe një. A që kom zonë, bro, nërë këta. Bro, të hangër bari, e di, apo jo? Jo, mërë! Nërë kam zonë. Boa! Deno, vajte 20.000 ndjekës. Bro, mi ashtu dhe 3-0 po thua. Ma qatit. Hajde, një bëni sa ma shumë shirë, ta qojmë 20.000. Sa ma shvet. Hajdin, hajdin e ma qardin. Sa ma shumë share. Që të shtuven followsat. Edhe të shkojnë të pak të ndirë në fund javës. Pa thamë ma shumë. Ti qojnë 20.000. Përshëndetje shqipe, ju kërkoj nga gjithë shqipet të bëjmë nga një lutje për plagosur në Ferizaj, një respekt mal për gjithë shqipet. Amen, inshallah, Zoti i ndihmon. Bëhet vështirë dhe të lumtur. Inshallah. Livriti për vanet. Inshallah, Zoti i ndihmon këto, bro. Se vallai kesh kunim loj me të këshia. O, për dikush është i shtrita, bro. Oshtë ishtë. O bro, a thot ishe hymrejnë o bro, zëm. Ja, më jo më shërë në mene. Po të me një shtri burë, vësh. Fuck. Së po më i peqët në ka që u bëmi, pa. Qështu dhe të më konë, qështu? Thua. Por tjena, demi respekt edhe për ty, dha, falim derit. Dhe në bro, atin... Shqiptarin dhe në 5 apo diskotek edhe e pën. Alora me 6 më qurë për punë. Ska në pojë më druhish bro, direkt për diskoteket në punë. Po të bosh në mjetë o kikirika, o Armani fërt hajshëm. Më hamë putë këllë bë, nisi të qeni plak. O nisi, o doli unë maj miri. O i ku e dru. Sa vjetë i ki dhe no. Sa me nëti, va? Në mi ndjo, flumë, 3 ura. Qtash, te se jetë e bajtatu, he? Qatë e? Pak ma ndjohtë. Edhe pak ma ndjohtë e ki. Qatë e, bash? Bro, në spektet, ta jep ma kesh ty, bro. Jo, jo, qatë e pat, bro, e po shumë fush, të jetën e. Para se me nol kirën kjo shumë, qatë e këm po? Shtetin nga prezidini, me i pokri dhe. Jo, bash, qaj e. Se dhe, dhe unë i të është i përshëndetje. Qëra e përshë? Që mandë majtë, mandë majtë. Mandë jo?
pavull, bro. O, më hollë. A e ki smoke lëma? Po. Te unë s'ka smoke hesh, bro, s'po ma qëtë. A, është aty njërë, se kom kap. Po, po, qatë, qatë, pash. Êshtë të t'ikë që tash. Pash, qau, vo, që t'ikë që, bro. Si feri. Oh, që një plak. Ultras Venom Shkodra, ba, Shkodra. Shkodra Lotse. Lore Kila e pështetje e maj qartë. Bro, bish, bish, lëm. Edhe një ake po të më përshë. Me të të zonë një fjallë, pa tjetër, ba. Bro, jo si lojtar. Jo si lojtar. Po në bot. A që një plak është të. Florian Avdeo nuk e diva. Shqiptare t'ja e gjysë në botës, vesh mos i këqyrë pun dhe huja. Shqiptare përgjitë që i të thotë, oke, Allahile vesh ka të zonë, kuj t'ja e gjysë në tjetër. E bukur kja. E bukur kja. Djanë për shtetit, djanë. Qa ka pështu? Ka kaptuaj shkret. Një minut kohë e ti bro me mujt me levis. Që super ball? Nooo. A sa punë të aprisht të shaj bro. Pak ma djotë. Alo ma djotë. Këtët! Me mujt të shku të drogë që ti shë tonë super. Oh, këtë e stjerë. GG. Që ku është rritë? A veshe... Po, e shef, e shef, e shef. Që ave me po, të një më stanin. Edhe më ndjohë, edhe më ndjohë një kështë rritë. Bravo. Uuuu. E që këmë të kim pak si në të majtë më duke të. Halal. A është që kështu për pora brev, goti me qatë paketet, veç pak ma të majtë lëm. Që paketa ku për bëdrit, veç pak ma të majtë. Ma të majtë, edhe ma ngatë. Qa të budak për jes kaka, fatë bërë. Budak si një e si qatë. Shui që e një plak shui, shui që e një plak shui. Se të të më të kilë sa njerë, jo tra nuk krejtë, GG e bënë sigur. Kaluj, me është kaluj. Që që? Qashtu budak edhe bukë borë. Që ata një tash. Aha, glish, glish, kur je pri larkë po u do t'ka, bro. A një barë që atë të dy bashkë, s'ki qa me bëhë. Hajtë bë njerë, oh shit! Unë menoj që i ki 23. Falim dhejë që po më bënë kash 3 o vla. Ko mënët më kanë këtë? Po t'uk në në formë. Po më bërë një natë e se ka më më vërë. Ma t'jotë në këta i ka posë të majtë, bro. E këshin mytë mës me... A moj jam blok, dhe një 4 vjetë ma shumë, vla. Qito që ja ke mirë këtë, nëk finesht që e bune. 100% atë majtë bro, se ajnë gjatë ike bro. Ajnë shefkin gjatë. Po ka majtë i ka posë që të qimi të i me avë më bro, qysh? Anja, mos pa jam mërzit një fort. Nes, në ku do në në menet gjatë. Letë bënë që që. Anis, po të mërzit, po në gjatë një kitë bro. Hajde një votim. Mos më falë një, në gjatë është ta? Mos më falë. E, mos më falë, të rezisht se i hub këta, bro, ti, ati qa, qa du është bënë, amon djathë e ki? Në mendoj se është në djathë atë majtë ashtë. Ja, ka djathë atë tjetër, ka djathë atë tjetër, non të majtë, e kisha fjalli nën. Qa atë? Me qatë okullë sigur të bashkë. O, bro, me më një gjumë mu shkën në cepë zonës, të në i farë... Molarë si... Qa me ndë një shqipet, ashtë, është majtë anë djathë? Djathë, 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 djathë. O, mos falë një vëllatë nësë po marë përë. Qa të kërë të ki? Mos i falë një ndurë, po të fëjnë. Qa? Unë e pesho, unë e pesho, po të fëllë. Qa, bro?
Si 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 ja ja ashti esht filmi, ashti esht filmi bro, mas ashti esht filmi. Fearless.